Thank you. Can you hear me? I bow to my fellow artists, Vlasov and Bardh. Great job. Fantastic. You don't know how lucky the audience here who aren't artists, what you're been allowed to see, the creative process. It is extremely difficult. It is only an artist can understand. It is like giving birth. And it's only what the women will understand, of course. But the issue is, to quote in the book, Vlasov says, if light is music, then long exposure is rhythm. Well, these two artists basically created a Wagnerian opera for us. If we can understand how rare that is for artists to work together, different fields, different disciplines, and the trust. Certainly, Ardian gave a lot of trust for someone to document. I myself, when I paint and I create, I can't have anybody even in the room. And so to allow someone at the weakest point, at the hardest point, at the pain of creation, to sit there and expose that takes great courage and trust. And I commend you both. And now we all have the opportunities to see it. I highly recommend, certainly get the book, but please go to the gallery and see the images. You could see them in larger format than you could say in the book. And watch sequentially the creative process from the clay, with the hands in clay. It's almost biblical, of God creating Adam from clay. And then to a final conclusion, final image in the sun exposed from a cave of a studio. And last time, as an artist, an appreciator of photography, although I don't know how to take a picture of my iPhone, but last time I seen a collaboration between an artist and a photographer is from the famous John Neely. I don't know if anybody's familiar with John Neely. Yes, exactly. He was Albanian American, came here as a young immigrant from Gorch, and he photographed for Life magazine for at least 40 years of his life. And he collaborated in a series of photographs with Picasso, Pablo Picasso. And in it, they used long exposure, and Neely was able to create different techniques in exposure and tools using strobophobic elements to capture light and motion. And that is extremely difficult. I, as an artist, I do one frame. As a photographer, does one frame. But how can I show motion in the frame? It's virtually impossible. But with techniques and with discipline and with the eye, an artist's eye, you can do that. And so I recommend sit, stand, walk around, and look at these images. And let them sink in, because they have meaning. And it's not redundant. These artists work together, and I commend them. And when I worked on the documentary, I worked with other artists in the same film. And I worked with Nick Jonai as director, and I traveled the world, and I got to meet scholars from all around the world. It was remarkable. Oddly enough, it was 17 years ago. Not only a few hundred feet from here that we did the world premiere of Cześć Castrioti, the Warrior King, at the McComb Center for Performing Arts. So I haven't been here in 17 years. So I've dribbled on a bit too long.
She's supposed to give me a sign if I talk too much. But again, please take the time, look at the art, talk to the artists, you know how rare that is to be able to speak to the artists and see them and see where they're coming from. So thank you again. It's great attendance, and please, I hope we see more work from both of you and other artists. And I'd like to thank the fellow Sulajt for doing this and everybody for participating. And Jordan, please give her a round of hands for her work. She's a beautiful artist. In your Fotografi Vlasov Sulajt. Mirësejtje. Më vjen mirë që ati arbrit edhe në pas 6 shekujsh vazhdon misionin dhe na bashkon deri në Michigan me legionar si Groni dhe shoqatat e tjera. Faleminderit. Mirë se vini në ekspozitën Epos dhe promovimin e librit. Një rrëfim i fotografuar që flet për krijimin, për kujdesën, për njeriu në përballje me kohën. Ky projekt s'ka të bëjë vetëm me momentin, por me gjithë procesin njerëzor që i paraprin një udhëtimi të heshtur drejt së pandryshuesve. Sepse një epos lind pikërisht kur koha ndalet në përfitje dhe përpjekja bëhet shenjë. Në këtë frym dua të ndaj me ju një fjalë që vjen nga thellësia e kanonit. Ndera së shtesha që hiqet e vjen, por gjak që s'nxihet. Ky shtejpi i këtij rrëfimi fotografik me dëshmi e përkushtimit që nuk kërkon lavdi, por lartësi. Ju falenderit që jeni këtu për të ndarë këtë çast me të gjithë ne. E për të ditë shumë speciale, është herë e parë që ne kemi një aktivitet të tillë, dhe ndoshta është herë e parë që kemi një artist të fotografisë në Michigan. Ndihem shumë i nderuar. Të nderuar jemi edhe na. Dhe gjithashtu nëse më lejon, do të dëshiroja të falenderoj zonjat, bashkëshortën e Adrian Pepën, dhe gjithashtu bashkëshortën e Vlasovit, Olta dhe Reuta. E para, unë frymoj njësoj si ju, kjo e njohur nuk është se më pëlqen shumë. Dhe mundohem të bëj dhe unë misionin tim për të cilin jam formuar, jam edukuar nga familja, suportuar nga bashkëshortja, se nuk është thjesht në profesionin tim nëse s'ke suport. Shqitarët janë racë unikale. Janë njerëzit me kontribut kryesor në shoqërinë moderne dhe në lashtësi. Dhe do t'jenë gjithmonë. Dhe thot historia nuk e them. Po ne kemi vërtetuar. Po. Dhe gjithë bashkë. Dhe si jemi këtu. Dhe përsa i përket artit shqitar, është pa frikë në standardet më të larta që sot arti ka në botë. Shqipo një zonja në audiencë që është bërë lotur, emocionuar, më nga thua është zonjë bukur. Është krijuesja ime. Është mamaja Vlasovit Sulajt. Të shqiponi Për kuriozitetet ndaj projektit, jam i hapur të përgjigjem dhe t'ju tregoj çfarë unë kam. Ose jo, ne. Të gjithë bashkë do të bashkoheni në dhomën ku është ekspozuar të ndaluar dhe atje atje të gjithë karbon që bashkë bisedojnë edhe pas si ke treguar fotografi në fotografi, se si ka shkuar puna e Faleminderit gjithëve. Kam të nëjësim të ftoj këtu, zonja dhe zotri, agron në Liban. Të nderuar
antarë të Komunitetit Shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të nderuar përfaqësues të botës akademike, shkencore, politike, shoqërore të kombit tonë, të nderuar artdashës, personalitetet të shquara, zonja dhe zotëri. Të marrësh fjalën në një ngjarje si kjo përballë jush, përballë figurave të ndritura të diasporës sonë, dëshmitarëve të bartësve të kujtesës kombëtare, vërejtimtarëve të përkushtuar e krijuesve të së sotmes dhe të së ardhmes, është një privilegj që rrallëherë i jepet dikujt, që e pranuar me përgjithësi, mirënjohje dhe përgjegjësi të thellë. Jem mbledhur në një çast të veçantë dhe frymëzues për të përruar ekspozitën dhe promovimin e veprës monumentale artistike Epos dhe autorit të shuar zotëri Vlasov Sulajt. Një vepër që nuk është thjesht një libër, por një testament i gjallë i shpirtit shqiptar. Një urë mes historisë të së kaluarës dhe të së ardhmes, një reflektim i thellë mbi identitetin tonë kombëtar. Ky event i organizuar me dinjitet dhe vizion nga shoqatat Malësia e Madhe në New York, Malësia në Kaliforni, si dhe shoqata Jehona e Malësisë, na bën të tërgjeshëm se arti, kur përfaqësohet nga vetë zemrat e kombit, bëhet akt politik, akt edukativ, si dhe akt edhe bashkues.